Shëndetje të gjithve. Atëherë sot do kemi videon e katërt për bamirësi. Po sot nuk do jemi në një familje. Sot do shkojmë në shkollën e fshatit dhe do dhurojmë disa mjete shkollore për një klasë për 9 fëmijë. Kështu që shihemi. Kjo është fatura që i kam bler. I kam bler dije, po nuk arrita do t'i jepja dije sepse nxënësit kishin ikur. Kjo është shkolla. Tu ka bërë 2 klasë shkolla. 3. Faleminderit. Siç e pat edhe nxënësit na përshëndetën. Dhe u gëzuan shumë, ishte klasë që mësonin shumë ata, ndenjën ta gjithë orën. Ndoqa. Ishin shumë të urtë. Shihemi në pamirësinë e radhës.